Ditën e sot me Durrësi përmbytet nga reshjet e shiut. Reshjet të dendura shiu përfshin qytetin e Durrësit gjatë mesditës së sotme. Menjëherë shumë rrugë mbuluan nga ujë, por më problematike kanë qenë rrugët në kryqëzimin e stadiumit në lagje numër 18 të qytetit. Reshje me intensitet të lartë menjëherë krijojnë probleme në pjesë të ndryshme të qytetit, duke krijuar përmbytje dhe radhë të shumë të automjetesh. Uji ka arritur shumë shpejt nivelin e trotuareve, madje në disa rrugë si për ti. Punojësit e ujësjellës kanalizimeve kanë dalë në teren, ndërkohë që situata pritet përmirësohet me ndalimin e reshjeve.